E kremi Mamoglu falenderoi pavones zonjën Canan Kaftancioglu për fitoren historike në garën për kryetar bashkijet të Stambollit me qershor 2019, që i dha fund dy dekadave të qeverisës së qytetit nga partia e presidentit Erdogan në AKP. Zonjës Kaftancioglu, e cila drejton degën në Stamboll të CHP-s, Partisë Republikane të Popullit, i atribuohet planifikimi i fitores së zotit Mamoglu. Me një thirrje për gjithëpërfshirje, zonja Kaftancioglu po udhëheq tashmë përpjekjet e partisë së saj në tejkalimin e ndasive të thella politike. Kjo përfshin pakicën kurde të Turqisë, që tradicionalisht e shikon me dyshim në mos merr armiqësi partinë CHP. Pas fitores sonë në bashkinë e Stambollit, njerëzit kanë filluar ta shohin CHP-n si një shpresë. 5 vjet më parë ne nuk do të ishim në gjendje të vinim këtu në mënyrë të qetë dhe të kishim një dialog kaq të mirë me njerëzit. Edhe pse njerëzit votojnë për partitë të tjera, siç mund ta shihni, njerëzit po tregojnë shumë interes për ne. Mjeke me profesion, zonja Kaftancioglu tashmë po përgatitet për zgjedhjet e parakohshme kombëtare, duke thënë se fitoria për partinë e saj varet nga sigurimi i një numërimi të drejtë të votave. Për sa i përket sigurisë së kutive të votimit, ne jemi duke finalizuar modelin që kemi përdorur në Stamboll për të transferuar në degët tona në të gjithë vendin, duke filluar nga sot, pa pritur datën e zgjedhjeve. Unë e shoh trajnimin e të gjithë organizatës sonë në Turqi për sigurinë e kutive të votimit si jetik. Por me spikatjen politike vjen edhe kërcënimi për burg. Zonja Kaftancioglu aktualisht po apelon një dënim me 10 vjet burg për përhapjen e propagandës terroriste përmes postimeve në mediat sociale 8 vjet më parë. Dhe proceset të tjera gjyqësore po shfaqen në horizont. Muajin e kaluar, presidenti Erdogan e etiketoi atë një terroriste dhe e akuzoi se qëndronte pas protestave të vazhdueshme të studentëve. Sulmet në rritje ligjore dhe qeveritare ndaj zonjës Kaftancioglu shikohen nga disa analistë si shenjë suksesit të saj. There are attacks on her. We can understand from this reaction that ka sulme ndaj saj. Ne mund ta kuptojmë nga ky reagim se ajo shihet si një rrezik, sepse ajo është e fortë dhe aftë të bëjë gjëra në parti. Capable of doing things in the party. Zonja Kaftancioglu pranon se të kërkosh ndryshime politike në Turqi shoqërohet me rreziqe. Ka kërcënime, shumë gjëra drejt meje. Shpata gjyqësorit është gjithmonë mbi kokën time. Çfarë është më shumëta që ata mund të bëjnë? Një fanatik mund të më presë rrugën dhe të dëmtoj jetën time, por ka mira njerëz në këtë vend që humbën jetën për shkak të idealeve në të cilat besuan, dhe unë kam një jetë si ata. Antarët e familjes dhe miqtë e zonjës Kaftancioglu kanë qenë viktima të vrasjeve politike në të kaluarën, por ajo vazhdon me gjithatë punën e saj.